Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Edi Paloka akuzoi kryeministrin Edi Rama se ka inkriminuar policinë e shtetit për nevojat e tij. Ai përmendi një sër drejtuesish të drejtorive të policisë në qarqe të ndryshme të vendit që sipas Palokës kryejnë detyrën në funksion të krimit. Drejtori i qarkut Durrës, Perlat Sulhaj, bashkë me shefin e komisariatit Krui, Erion Ismaili, drejtojnë dhe kontrollojnë territorin dhe trafikun e ashashit në gjithë malësitë e Krujës, duke vjel 30% të parave për çdo rrënjë kanabis. Drejtori dhe shefi policisë Ramës sigurojnë kalim të lirë të mallit për në Itali në portin e Durrësit përmes drejtorit kufirit Boge Budini dhe zëvendës drejtorit kufirit Moisi Sula. Paloka përmendi dhe drejtorin e policisë për qarkun e Gjirokastrës dhe kreun e policisë e qarkut Lezhë dhe atë në Shkodër. Aranit Arapi, drejtor i qarkut Gjirokastrës, vegël qore e Ramës, gardiani besnik i plantacioneve dhe ambarit madh drogës që shtrihet në të gjithë zonën. Drejtan Lenja është proceduar nga shërbimi i kontrollit brendshëm për shkelje, abuzime dhe lidhje me narkotrafikun, ndërsa kushuriri i afërt i Tahirit, që ishte drejtor në Lezhë, Alban Çela, shkon me ngritje, drejtor i policisë së qarkut Shkodër.